Përshëndetje, shëndetje, shikues të nderuar, me provitën e sonte me siç po vareni, edhe sonte jemi duke u emituar drejt për drejt, sonte në studio, Enkas nga Zvicra, na vije doktor Florim Cuculli, kardiolog, ose njerit shef i repartit të kardiologjisë invazive në një nga spitalet më të njohtura në Zvicër, por se nga cili spital vije, kur ka filluar të punoj atje dhe si fakt jeton dhe vepron atje, do mësojmë fillimisht nga vet. Ai doktor Florim, nderimet e mia. Mirë se erdhët në Provita. Faleminderit shumë për thirrjen, edhe ndoshta pak për personin tim, sepse disa ndoshta kanë dëgjuar emrin, por nuk e kanë parë kur fytyrën, kurse disa kanë parë fytyrën, por nuk e din emrin. Domethënë un jam Florim Cuculli, kërçovar, që jeton gati tani 27 vjet në Zvicër, do të thon kam dalë si fëmi. Edhe atje kam kryer gimnazin edhe fakultetin. Specializimin për kardiologji kam kryer në Zvicër, do të thon Lucin edhe në Spitalin Universitar në Bern, edhe një 3 vjet në Angli, në Oxford. Kurse tani ka që nga viti 2012, fillim të vitit 2012 jam kthyer në Lucin, që ishte edhe spitali ku unë kam kryer një pjesë të specializimit, do të thonë ata kontakte që i kisha gjatë specializimit vazhduan pas i bëra specialist. Edhe që nga viti 2015, në janar, jam udhëheqës reparti, që ka marsi 2017 jam shefi kardiologjisë invazive, kurse tani që nga janari 2018 do isha po ashtu përveç se shefi kardiologjisë invazive edhe ko-shef i departamentit të kardiologjisë, edhe ne jemi kardiologjia numër 2 në Zvicër me numra pacientë, do të thënë jemi një spital goxha i madh. Doktor, për dallim nga shumë mjek të cilët janë ne, si që themi në diaspor, kanë arritur shumë suksese, ju atje faktikisht të jeni prej moshës 14 vjeqe. E kishit të rënda po jo të mësoni, studioni, doktoroni dhe më në fund si një qytetari huaj, do thësha, për një shtetë të këti dhe shqiptar të arini gjithë këtë sukses? Shqipni, besoj se gjdo arritje një suksesi është një produkt i punës, po pak edhe fatit. Kështu që unë gjatë gjithë saj kohë që kam qenë atje, njëherë kam pasur përkrahje shumë të madhe nga familja ime, që më kanë ndihmuar. E dyta mirë, po pastaj kam pasur edhe në momentet e duhura fat për shkak se punën e kam bërë dhe kam qenë gjithëherë shumë i zellshëm. Mirë po, ndonjëherë duhet edhe ai momenti që dikush të ta hapi derën diku. Edhe unë për fat të mirë kam hasur ashtu persona që më kanë hapur derën, së paku ndoshta nuk e kanë hapur krejt, mirë po pak e kanë hapur, kurse unë pasaj kam bërë punën tjetër, edhe kjo është ajo që e kam mësuar unë edhe nga jeta ime, që tani, për ardhmëri, unë dua të jem ai që ndoshta do hapi dyert për diken tjetër, sepse ai punën përsëri do ta bëj vetë, mirë po dikush duhet të hapi derën që të mund të përparoj, sepse si e që thate dhe vetë, është e vështirë për një të huaj në Zvicër të kesh sukses profesional. Ajo është normale, sepse dhe këtu të ishte të ne, do ishte e njëta, sepse, mirë po, Zvicëra është vend fair, edhe është vend që emigrantëve u kanë dhënë shansët e duhura, edhe shumë prej emigrantëve të tillë janë duke shfrytzuar ata shansë, edhe janë duke avancuar në profesionin e tyre. Nuk është doher lehtë, duhet shumë punë, ndoshta duhet ndonjëherë më shumë punë se një zviceran. Okej, në rregull është, do të bëhet edhe në rast se ke një qëllim për të arritur, atëherë do ta bësh edhe punën pak më shumë se sa mesatarja. Fatkeqësisht do thoja se ju qysh vonë disi erdhët këtu në Maqedoni, u fillua të takoheni me mjek. Për herë të parë ju takova atëherë edhe kur ju ishte, për ju ishte hera e para, po jo kur erdhët në Shkup, nëse nuk gaboj ishte para dy viteve me rastin e 7 prillit, ditës botërore të shëndetësisë. Atëherë për shkak të kushteve në cilat apo jo baheshte edhe ai shënim i ditës, ne nuk patëm mundësi të marrim ndonjë intervistë shumë të zgjeruar, se sa disa minutëçe. Dhe atëherë më kujtohet se that, pas kemi mjek shumë, pas kam kolegë shumë, por ja që fatkeqësisht nuk i njoh. Si qëndron puna tani, doktor? Vini më shpesh apo jo? Dhe si do veprojnë në këtë kontekst para se të fillojmë pastaj më vonë të ndalemi në temën kyçe për cilën edhe do flasim, jeni kardiolog, megjithatë kemi shumë çka të pyesim apo jo? Kjo është e vërtet
është një fenomen shumë interesant të dothoshat e ne shqiptarët. Që disi, ndonjë herë ndoshtë edhe nuk e kërkojmë njëri qetrin, sepse fundi-fundit besoj se nga një bisedë mes dy mjekësh mund të lindin le që mund të diskutohet për një pacient edhe shemull ta pyesu një mjek tjetër prej këtu ose prej një vendi tjetër çka mendon për ti për këtë rast nuk është i qartë për mua, sepse në mjekësi ka shumë pyetje që nuk janë të qarta. Edhe domethënë edhe ajo lind një mundësi për të biseduar. Por e dyta është që disi mua nuk më kam ftuar, kurse as unë disi në të kaluar nuk jam ofruar aktivisht që duhet të vi këtu, edhe ai kontakt nuk ka lindur kur unë kam erë si turist. Kam të ndrua në Kërqov ose në ndë një vend tjetër. Dhe rastësisht sigurisht jeni takuar pastaj po me. Pastaj para dy viteve, atëherë më për herë të parë më ftuan studentët e fakultetit të mjekësisë në Detov që të mbaj një ligjerat për shkak se kishin dëgjuar për mua. Unë mbajta atë ligjerat dhe atëherë fillova t'i njoftoj. Disa mjek i kam ditur edhe më parë, e tani kanë lindur kontakt unë specialisht me klinikën e kardiologjisë në Detov, aty kam kontakte mia me doktor Valonin. Pjesa tjetër që duhej zhvilluar verës, ndoshta e dëgjuat, kishte një lajm në media nga ministri i atëhershëm Taravari, do bëjmë, do kthehemi, po ai pastaj u bë kryetar komune, kështu që edhe ai ide disi vdiq. E tani shpresojmë për ideja treja. Unë për vete kam sinjalizuar çdo herë sepse... Mirë, se keni edhe patjetër të ktheheni, ndoshta mundeni të kontaktoni me kolegët e juaj, ja përmendet Valonin, kemi edhe mjaft mjek të cilët, pse jo mund, ose studentët, pse ndonjëherë tani mbase jeni shefi i repartit, mos i mirni, dhe thjesht të shohin se si punohet, keni ide të tilla. Absolutisht. Doktor, nga se me të vërtetë kemi nevojë për përkrahjen e juaj. Absolutisht. Do të thonë, unë mendoj se gjithë kjo duhet zhvilluar, mi po duhet, e para është që duhet të ketë më shumë punë e më pak fjalë. E para, kurse e dyta është, gjithçka bëhet, për duhet të bëhet në një mënyrë institucionale. Do me thonë, se sot unë jam në ndonjë pozicion, desën do shta mund dhe mos jem, kurse ajo duhet të vazhdoj tradita, dhe për të krijuar një tradit, duhet të krijojnë disa kushte, duhet të zhvillohet në formë institucionale. Dhe me thonë, për mua do ishte më lehtë, si kur një spital për i këtu, mirët vesh me spitalin tim, aqe dhe thotë, kështu, florimin a nevojitet, a mund të na lëshoni florimin për këtë vaktë kohë. Për ndryshe, unë duhet gjithë shka të aboj në kurizin tim, edhe ajo nuk është mirë. Po këta janë tema shumë të gjëra, po besoj se këtu se ne kemi aqe me të vërtet, me përëndim, unë mund të them në Zvicër ke mbi 120-130 mjekë shqiptarë. Dhe disa prej tyre janë shumë të avancuar. Kemi mjekë që tani janë në specializime siper, që janë specialistat të mirë, që operojnë shembull në disciplina shumë kompetitive, edhe ajo është një form kapital, edhe ata në gjithë ne grupeqarët jemi adhedashës shumë edhe duham këtë vend këtu, kështu që është gjynah ata njërës mos ftojnë edhe mos ofrojnë këti vendit i ndihmojnë. Nga na jonë, s'paku në programin tonë, ja edhe për mes këti emisioni dhe për mes juve, dyert janë të hapur, edhe do ishte knatësi, doktor, si kur ti kishim s'paku jo gjitha ta, mjek, po disa për tyre këtu në Provito, dhe shpresoj se kësaj radhe ju do në ndihmoni dhe do informoni me gjithë se thatë se dë gjoni dhe shikoni emisioni Provito atje dhe njihni, po ja që përshka këtë terminit shumë radhë mund të vini këtu përveç përshka kur është gjithë shka e organizuar. Doktor, këthejmë tani në pjesën profesionale, por vetëm ti përkujtoj shikuesit se në studio kemi doktor Florim Cuculin, kardiolog i cili punon dhe vepron në njën nga spitalet më të njohura në Zvicër, dhe pas pak, do me thonë, do keni mundësi edhe ju të kyqeni shikues të nderuar duke i parë linja telefonike të apura, besoj se numrin do e shihni në ekranet e juaj, por pas disa minutave pare se të fillojmë dhe të dëgjojmë diçka që ka të bëjë me profesionin e vetë kardiologu. Doktor, fillimisht në fushën e profesionit të juaj, si do e kishit shpjeguar ju gjendjen me smundjet kardiovaskulare në Zvicër, kur dim se është një vend, një shtetë nga më të zhvilluarat, nëse nuk gaboj në krasim me vendet tona këtu të Balkanit, po pse jo edhe këtu në Maqedoninë, nga se me gjithat vini, ndoshta jo atë sa duhet, jo atë shpesh, po keni një ori se si jemi ne me këto smundje. Smundjet kardiovaskulare janë smundjet të cilat sidomos kanë të bëjnë me moshën, edhe kjo është problemi demografik që Zvicra si shtet e ka,
si gjithë vendet e Europës Perëndimore janë shtete që janë që moshën mesatare kanë goxha të lartë edhe te ata vende kemi një rritje të madhe të numrit të pacientëve me smundje kardiovaskulare. Në spitalin tim, prej vitit të kaluar deri tani, numri I infarkteve është rritur për 50%, që është një rritje marramendse. Kjo nuk është vetëm sepse ne jemi të mirë dhe pacientët duan të vinë te ne, por kjo është për shkak se pacientët me të vërtetë janë duke u smur më shumë, edhe janë është edhe një faktor tjetër që atje në krahasim me këtu disi nuk ka limit moshe. Shemo pacienti më I vjetër që unë kam trajtuar me infarkt ka pasur 94 vjet. Ka ardhur në emergjencë, kemi biseduar, ka thënë unë banoj vetë në shtëpi. Gruaja më ka vdekur, disa fëmijë më kanë vdekur, mi po unë e furnizoj vetën deri tani, pastroj vetë, blej vetë, tani kam infarkt, të lutem më trajto. Nuk e mundësi ose shpirt atij pacienti I thoshë nuk të trajtoj. Edhe e kemi trajtuar, ka kaluar mirë dhe është kthyer në shtëpi, vazhdon jetën. Përmendet moshën, a do të thotë se në moshë më të shtyer prekën qytetarët e Po. Zvicrës apo? Mosha është mosha është faktor. Mënyrën e jetesës apo jo stresi. Mosha është faktori kryesor në për atë shoqëri. E normalisht kurse në krahasim me këtë vend këtu në Maqedoni dhe në Ballkan përgjithësi. Këtu është problemi më I madh duhani edhe diabeti. Kështu që edhe mua më ka rënë sy tani që kam ardhur këto ditë në Maqedoni, ku shkojshë mund të pij një kafe diku në Kërçov, ose edhe këtu në Shkup sot, vërej që gjithë ku të shkosh pin duhan. Edhe kjo është disa herë I shef do njerëz, kështu që nga pamja sigurisht kanë diabet, sepse janë të mbi peshuar dhe vrehet ajo fytyra sindromët metabolike. Mirë po, edhe pin duhan, edhe ky kombinim është shumë I keq. Edhe bashkë këtë verë kemi dëgjuar disa herë këtu nga që kanë qenë familjar, disa njerëz që I njohim se Kërçova është vend I vogël edhe unë kam dëgjuar për njerëz 40, 45 vjeçar, 50 vjeçar që kanë humbur një jetën nga infarkti I zemrës në moshë shumë të re. Kjo ndodh edhe atje, mirë po atje disi këta faktorët e rrezikut si diabeti edhe duhani janë duke u pakuar pak në përqindje, mendoj sepse sigurisht punohet më tepër në parandalim në Absolutisht. Zbatimin e rekomandimeve të mjekëve specialistëve për dallim nga vendet tjera apo jo këtu në Balkan apo tek vendi jonë në Vermendja, ndoshta edhe sistemi shëndetësor është shumë ndryshe. Po, për shembull te duhani është realizuar që duhan më nuk pihet në asnjë restoran. Edhe te spitali jonë, duhan pihet vetëm në dy zona që janë nga 20 metra katror për gjithë spitalin e tërë. Aty me qetër vend nuk duhan pirje. Edhe ndonjëherë duhet edhe pak represion, sepse ty kur do të bëhet vështirë, do të thënë kur duhet për një cigare të hetish 20 minuta, ta gjesh atë vend. Do mendosh se do shkosh apo jo. Nuk pin cigare dhe do të thënë ndonjëherë duhet duan edhe këta. E dyta që është normalisht kampanja nga ana e shtetit janë duke e treguar efektin e tyre, sepse kjo është diçka që duhet luftuar aktivisht, do të thënë diabeti, duhani, tjerë faktorët kardiovaskular, nuk është kjo diçka që e thua një herë dhe kjo do mbahet mend. Kjo don kampanja të rregullta që të arrijë efekti edhe në një mënyrë të kemi një popullat më të shëndosh se sa që e kemi. Tjetër, çfarë e shkakton, doktor, si pas ju shkuptohet se nuk është hera e parë që kemi kardiolog në studio, shpeshere kanë përmendur, po ja që tani duham të dëgjojmë edhe këshillat ose informacionet nga ju, apo jo? Po. Do me thënë faktori, tani të themi si shembulli një smundje tipike kardiovaskulare infarktin e zemrës, aty e thamë, janë duhani, diabeti, mosha, Pastaj vjen hipertenzioni, më shqypja e lartë, edhe pse këtu duhet të them diçka. Të ndërhyjmë këtu njëherë, më kujtohet thatë se nuk duhet masim shtypjen shumë shpesh. Si qëndron puna tani? Bashkë kjo ishte pika që desha të cekë. Kjo ishte një çështje për cilën me të vërtet, kur ju dëgjova, mua më habiti faktin, nga se mjekët tek ne, zakonisht thonë, shpesh duhet të matë shtypja. Edhe tani si qëndron, ju jeni më duket kontradiktorën këtë drejtim. Nëse nuk gavoj, tani, nëse jam unë e gabim, kërkojnë gjithë. Jo, asë absolutisht ashtu është, dhe bashkë ishtë kjo është pika. Do me thëmë, shtypja duhet të matet çdoherë kur je mirë. Repësisht ndalohet, thëmë repësisht, nga unë shtypja, të matje shtypjes kur je keqë. Kur ke kokë dhimbje, kur ke
një problem shëndetësor, ku ke një problem psiqik, badi halta mas i shtypin, se ajo çdo herë do jetë e lartë. Edhe kjo Po ne gjatë kohës jemi disi të stresuar, doktora, do të thotë kjo se atër kur ta vasi në shtypjen, përdarim nga i qytetarët e Zvicrës, ma mërë me. Jo, jo, dhe që ka stres, po shtypja duhet matur, shë mos gjohesh në mëngjes, papir, kafe, ulesh, edhe matë shtypjen, edhe e registron. E bon disa dit, shkon të mjeku familjar, ja të regon shtypjen si e ke matur 7 dit për shembull, edhe e shef, aha, ti pas kë shtypjet e lartë. Ta shkruan medikamentin, e merë një muaj, mas një muaj, përsëri e matë disa dit. E shef efektin, a ka efekta, nuk ka efekt, përsëri shkoni diskuton rezultatet me mjekun familjar, rezultatit do me thënë është i mirë, shtypja u regulua, u kry kjo punë, mos e matë më shtypjen. Kjo është këshilla ime, sepse ky sporti që është bërë këtu, edhe kam shkruar edhe në Facebook disa herë, ky sporti që është zhvilluar këtu. Po ju thatë se është disa herë matin 5-6 herë, 10 herë në ditë. Edhe kjo është, domethënë, më mirë mos e masish, për shkak se kjo kur e mat ti një herë, ajo shtypja për shembull 150. E mat për shtyt i mas 10 minutash bëhet 170. E mat për shtret i bëhet 190. Atëherë bosh për emergjencë, shkosh edhe të marrësh tani një medikament që ta zbresë shtypjen. Domethënë, unë këshilloj që mos e mati. Edhe e dyta që është një mit që është krijuar, kokdhimbje me shtypjen krijohet kur shtypja është 280. Domethënë, me të vërtetë krizë hipertenzive. Me një shtypje 190, nuk dhem koka. Po koka dhem ndonjëherë dhe krijon shtypjen. Do me thënë, doktor, nëse nuk jo gaboj, po i demantoni të dhënat se varësisht nga shtypja është edhe dhimbja kokës? Shpesher dhe gjojnë, do me thënë, se dhem koka kur ke shtypje lartë, po ndonjëherë edhe kur e ke shtypje në ullet. Kjo është... Bile ma dje kemi edhe pjesën për para, pjesën brapa, si ju e shqaroni këtë? Kokdhimbja, ta unë nuk jam neurolog, por kokdhimbja edhe shtypja, kjo është prala më e madhe që të regohet ndoshta në Balkan, sepse kjo është është interesant, kjo është një fenomen tipik balkanik. Se unë kam edhe pacient nga Spanja, nga Portugalia. Pacient nga Spanja dhe Portugalia nuk e masin shtypjen me këtë obsesion si e masin balkanësit. Do më thanë, shqiptarët, maqedonët, serbet, kroatët në Zvicër që i shofun. Kjo është një... Edhe disi është krijuar kjo historikisht një relacion i kokdhimjes me shtypjen, edhe kjo nuk është duke u harruar. Për kjo nuk ka të bëjë. Se unë, kur bëm nervos me ma shtypjen e kam qenë dhe 200, okej, mi po kur jam mirë e kam shtypjen 115, okej. Me thë nuk është kjo relacion i shtypja dhe kokdhimja, kjo është pravë. Atër, cili është, ose cilat janë numrat që duhet t'i shofim në aparatin e matjes, dhe me thënë? Generalisht... Po flitës e tani është 120 derin... Po, me 90. Po, deri sa ka qenë 120, si është tani si pas qysh? Një kështu. Ma dje dhe si pas organizatës botërore shëndetësisë, tani më duket se nuk është 120 shtypja... Do me thënë, te pat, zako, te ajo regulli kryesor është 120 me 90, për pacientet të përgjithshëm. E tani ka pacient, për shembull me diabet, ku qëllimi do jetë shkoj shtypja sistolike me 135. Ka pacient tjerë, ku ndoshta ka arsye tjera që të jetë shtypja edhe pak më poshtë. Për shembull, mi po, te shtypja është sa ma poshtë, aq ma mirë. Do me thënë, progresioni i smundjive kardiovaskulare është e vërtetuar që në rase mund pacientit të toleroj një shtypje 100, është okej. Unë kam pacient që thot, vjene dhe thot, unë kam shtypje 100, mirë që e ke 100. Pa, do me thënë, nuk jo anti, pa medikamente për shtypjen, po thot e kam shumë poshtë. Jo, deri sa ti ndihesh mirë me atë shtypjen, nuk mund t'jetë shtypja poshtë. Rreziku është kur je, kur e ke shtypjen nalt, do me thënë, e ke 160, 170, edhe ndi veten mirë, se shumicën e rasteve ndi veten bile shumë mirë, edhe thua, po unë mire ndi veten, se shtypja e lartë, 160, 170, për një periudhë kohore të gjatë, krijon probleme shumë të mëdha, edhe pse ti gjatë asaj kohë e ndi veten mirë, kurse derisa kur e ke shtypjen poshtë, 100, edhe në njëra 95, është në regullë, mos e vra kokën, edhe mos i digjo njërë që thonë shumë e keve poshtë, pyte mjekun që ta ngresh lartë, se nuk ka medikamente për ka ngritë shtypjen për ti marrë. Edhe një pyetje, ndoshta mos se te prumë me këtë çështjen e shtypjes, po mendoj se është problemet vërtet mjaftë aktual tek ne dhe diskutabel, apo jo. Shpesher varet edhe mënyra e ulljes, mënyra ose aparatet e ndryshme, disa janë digitale, disa janë më të tjeshta dhe këtu ndoshta kemi të bëjmë edhe me
matje në mënyrë të gabuar, doktor. Edhe ajo ka ndoshta mënyrën e vet si duhet, por sigurisht. Duke ditur se jeni specialist në këtë fushë dhe mjaft mjek me rëndësi, disi përshtypje nuk do doja shumë t'ju t'ju Po, kjo çështje aparateve është çështje shumë e rëndësishme, sepse në rast se është ai ndonjë aparat që është prodhuar diku në digitale. Ajo në fakt jo digitale nuk është deri, unë besoj se këtu luan më shumë rol brendi i aparatit. Se shumë Philips me brende nuk flasim shumë këtu. Po, po, çka më dojmë maçini kafe, do të thonë ndase është një aparat nga një brend i mirë, ai sigurisht është i kalibruar mirë. Problemi është ngase është ndonjë aparat kine, që ndoshta nuk është kalibruar mirë, atëherë bën edhe shtypja ti tek gabueshme që tregon aparati, sepse ajo është çështje kalibrimi. Rekull, doktor, tani ju keni sjell disa fotografi, të cilat do e ilustrojnë gjin që na i publikojnë në ekranet televizive dhe fatkeqësisht nuk patëm mundësi ta rregullojmë videon të cilën na e sollët dhe prej ku do kishim pasur mundësi të shohim drejt për drejt se si po i bëni domethënë intervenimet e juaja, por ja do fillojmë me fotografi të cilat ju na i sollët dhe shpresoj se ndonjëherë do kemi mundësi ja këtu qyteti i bukur apo jo. Urdhani doktor, tani radhën e keni ju të komentoni. Qyteti, domethënë është qyteti i Lucenit, që është për mua qyteti më i bukur në Zvicër, është me vërtet një qytet pitoresk, edhe shumë i vizituar dhe ju e jeni mirësi ardhur herën e tjetër kur vjen në Zvicër ta vizitoni Lucenin. Regji? Kurse në këtë spital. Në këtë fotografi shifet spitali jon, që është një nga spitalet më të mëdha në Zvicër për çështje kardiovaskulare, ne jemi spitali numër 2 pas spitalit të Bernit, domethënë Insa Spital. Kurse në Prapavi shifet është mali Pilatus, që kjo është tani një fotografi në pranver, kurse tani normalisht është i mbuluar me dëbor. Regull, shkojmë më të tjerë. E tani këtu shofim, doktor, kjo është çështja profesionale, urnani. Do me thanë këtu shifet një mënyrë se si është i lidhur sistemi kardiovaskular, që ajo që ata që janë të kaltët e në venat, kurse të kuqe janë arterjet, shifet aty aorta, lartë, dhe kjo është vetëm si ilustrim, unë e përdor këtë slajt shpesh për të ilustruar se çka bën zemra. Më thënë, zemra është një pompë që merë gjakun e kaltër dhe prodhon edhe nëzirë jashtë gjakun e kuqë, si të themi, më thënë, arterjet edhe venat. Të qetërë në slajt lutëm. Po, këtu kështë shofim. Kurse këtu nanë e gjajtë shifen arterit koronare, dhe më thënë, ne kemi dy arterja, një arterje gjethë dhe arterje majtë, kurse majtë pasaj ndajtë një arterje anteriore dhe cirkumfleksa. Edhe këta ndo me thënë, kur ke infarkt zemrës, zakonisht është mbyllja njëra për këtyre arterjeve, edhe si konsekuencë vdekja pasaj dëmtimi muskujt zemrës që shifet në mes të këti slajti. Kjo është më veç sulma, po jo? Po, kjo është më thënë sulmi, këtu tamam në një arterje gogjatë rëndësishme, që furnizon një pjesë të madhe të murit anterior, edhe me kur mbyllet arterja, normalisht muskli që nuk ka furnizim me oksigen, pëson dëmtim edhe kjo quhet infarkt. Rego, shkojnë slajdin tjetër? Kjo është vetëm për të ilustruar se si duket një arteri normale në rast se shifet në mikroskop, kurse si duket një arteri që është ngushtuar. E ngushtuar a cilja është, doktor? Në anën e gjatë, më thënë, shifet aty e plak, aty ku shku lipid deposit of plak, më thënë, ata plak që... Ngjyra e verdhë aty, do me thënë, tregon se është ngushtuar, apo jo? Ngjyra e verdhë tregon ngushtimin, dhe ngjyra e verdhë thërë që dhe simbolika për yndyrnat e lokalizuar aty. Këta janë faktorët kryesor të rrezikut, do të thënë shtypja e lartë, yndyrna që i harruan para si cekim, varësisht edhe sidomos edhe janë familjare, do të thënë aty ka familje që i kanë yndyrnat e larta familje gjenetikisht, edhe ata duhen trajtuar shumë në forma agresive. Shifet normalisht diabeti, që është problemi madh sidomos këtu, edhe duhani, shifet e shenja aty që duhet ndaluar, normalisht edhe mbi pesha, edhe me po këtu është me rëndësi të cekët, sepse mbi pesha si mbi pesh nuk është faktor shumë i madh kur është pa diabet pacientit. Dhe më thënë, vetëm mbi pesha nuk e bën pacientin ende shumë më të rrezikuar se pacientin qitër. Por mbi pesha e ka problemi që është e kombinuar shpesh herë me diabetin.
Unë do mundohemi pakës më shpejt i kalojmë foto doktor, më një telegrafike, që të mundemi pastaj të lishojmë linja telefonike nëse eventualisht do kemi mundësi. Kjo është slajt shumë e rëndësishme, sepse këtu shifet janë simptomet kryesore. Një pjesë e madhe pacientëve me të vërtetë kanë dhimbje në gjuks, sidomos burrat, mirë po, është me rëndësi që gratë, për shembull, nuk kanë shumë dhimbje tipike në gjuks. Disa herë ata janë ma shumë thonë se janë të lodhura, ose se bëjnë një punë, ose hecin edhe vrenë që nuk mundem, edhe kjo duhet të gratë, duhet me nduar ajo më shpesh, edhe ku nuk kanë dhimbje në gjoks, mund të jetë që të ketë probleme të domethënë smundje koronare. Atë për të gratë, doktor, se sikur gjatë gjithë kohës, ndisi ndihemi të lodhura edhe në punë, edhe në shtëpi, edhe shpeshherë dëgjojmë domethënë ankesat apo jo, se jemi të lodhura dhe askush nuk na zë seriozisht. Në rregull, shkojmë pastaj të ndalemi ja këtu e nënvizova për këtë çështje, çfarë thotë? Po, kurse këta janë normalisht simptomet kryesore të një infarkti të zemrës, domethënë fillon normalisht me dhimbje në gjoks, mirëpo frymarrja është një diçka, dhimbje te krahu është një simptom, ata që kanë infarkt të madh edhe vren nga jashtë, kështu që nuk ndihen mirë, domethënë që gjersiten ose vijnë të gjersuar me gjers të ftohta, ajo është klasik që infarkti i madh që duhet ndihmuar së shpejti. Po, shkojmë me slajde tjera, kemi apo jo? Po. E këtu është kjo slajd shumë interesante, sepse këtu tregohet, kjo është një eksperiment nga 40, ka 40 vjet, eksperiment me qen, në fakt këtu një arteri i qeni që është e mbyllur, edhe që shifet se mvarësisht kur e shpëton pacientin, në rase e hap arterie mas 24 orës, dhe më thonë aty 50% e zemrës ka vdekur. Kurse në rase e hap mas 20 minutash, atëherë dami të arterie e zemrës është shumë i vogër. Kështu që kjo të të thotë pacienti sa më shpejt që të shkojë në spital dhe t'i hapet arterie e zemrës, ashtë me rëndësi. Më i sukses shumë. Më i sukses shumë. Këtu? Këtu është historia e kardiologjisë invazive dhe unë si njëri që praktikon në Zvicër, edhe që jeton tani gjatë kohë atje, jam shumë krenar që kjo ka lindur në Zvicër. Në fakt, ai personi me mustaqet është Andreas Grünzig. Ky ka qenë ai pioniri që ka zhvilluar metodën që e përdorim ne, domethënë jo koronografin, por balonimin e arterive edhe se para se me implantuar stenta është bërë vetëm balonimi, edhe ky e ka bërë këtu këtë me një burr 37 vjeçar që ka qenë i smur edhe që nuk ka dashur të operohet në atë kohë, edhe Andreas Grünzig i thotë, un kam një metodë, duke kam provuar asnjëherë te një njerëz, ti do jesh i pari, a don? Pacienti pajtohet, operacioni domethënë kalon suksesshëm, kurse ai personi tjetër i dytë që i gjali i ri është profesor Meyer, që ishte shefi im i kardiologjisë në Bern kur isha në specializim. Do të thonë nga më të mirët keni mësuar, apo po, ashtu ai vija ashtu. Do të thonë këtu shifet në Bern 2008, këto janë këtu kur unë kam filluar kardiologjinë invazive, kurse Bern Meyer vetëm është janë zbardhur flokët edhe tani është pensionuar në ndërkohë. Dhe kjo foto më përkujton se kam qenë disi në gjenerata e tre, dhe më thënë Grünzig ka filluar, Meyer ka vazhduar, kurse pastaj unë jam në gjenerata e tre. Kjo është mënyra metoda se si... Mënyra se si bot, kjo është standart edhe këtu, dhe më thënë qasje radiale, diçka që përdoret mëse shumë ti nga dora se nga kamba, sepse gjakderdhja gjatë intervinimit është normalisht shumë ma e vogër. Dhe slajdin ashëm, kurse këtu është ilustrimi i implantimit të një stenti, edhe këtu është shumë e rëndësi, në fakt nuk është shumë i rëndësishëm stenti, sa është e rëndësishme mënyra se si implantohet një stent. Do me thonë, në rase implantohet stenti mirë, atëherë zakonisht rezultati afatgjatë duhet jeti mirë, në rase implantohet stenti keqë, sidomos vdekshmëria në brenda 30 ditve, ose infarktim në 30 ditve pas stentimit, është çdo herë problem edhe i doktorit. Kjo edhe për mua dhëmb, mirë po është me rëndësi. Të ndalemi edhe tek stentimet, po, ti kalojmë këto. Kurse kjo është tani një sallë moderne që ne ku punojmë, kjo është një foto nga java e kaluar. Normalisht unë e di dhe jam i vetëdijshëm që aqë jam një sistem aq të mirë dhe jam shumë i lumtur që kemi kushet shumë të mira për të punuar. Dhe kjo është shifet edhe në salë, shumë është top moderne, me aparaturën më të re, është në cia po jo të punonin këto. Kushte, kjo është një metodë, më thatë, pare se ti në studio është ere. Unë nuk i bije fije, doktor. Do më thamë, kjo është metoda, quhet optical coherence tomography, që përdoret, që unë e përdor
në bazë të rregullt, në ditë 2-3 herë, që të shifet arteria nga mbrenda, do të thënë, jo vetëm ajo metoda koronografie që është metodë e mirë, por jo shumë e detajuar, kurse këtu ata pika që shifen aqë lartë janë, do të thënë, distanca është 1 mm, kjo arterie tani ka diametrin përafërsisht 4 mm, edhe shifet me kaq qartësi të madhe, do të thënë shumë metode sofistikuar për të kuptuar se çka ndodh me këtë arterie dhe ndonjëherë edhe për ta implantuar një stent perfekt, do të thënë sa më mirë. Unë sikur të dikush të implanton të stent të mua, unë do kërkoja të më bëjë edhe këtë metodë. Shpesojmë se jo, po si dihet asnjëherë, no? Kurse në këtë slajd shifet që, do të thënë, ateroskleroza, kjo që i mbyll arteriet, kjo është diçka që ne mund të influencojmë, përveç se, si shtam më herë, dhe me ndaljen e duhanit, me kontrolën e diabetit, faktori tjetër shumë i rëndësishëm janë yndyrnat. Dhe do me thënë, në rrasë se LDL-ja, ajo i kolesterin e keqe që thonë, është 9-2, atër kemi shanse dhe të arrim regresionin e aterosklerozë, dhe me thënë të ju vetëm të stabilizojmë, mos shumohet smundja, po edhe të pakohet ajo madhësia e plakve që i ngushturin artrit koronare. Kurse këtu është kështë në fakt një pacient shqiptar që e kam trajtuar në Zvicër, edhe këtu shifet në mes se si lind një infarkt, dhe me thënë është ruptura e këtyne plakve, shifet në përfat këtë shani nuk e kemi këtu atë videon, që shifet që në anën e majtë aty, disi ka ndodhë krisja asa e si përfaqes, edhe ajo pastaj kryon infarktin, kurse të ky pacient ne e kemi zbëluar këtë shumë maheret, edhe kemi pasër mundësi të atrajtojmë, edhe pacienti është shumë mirë. Kurse këtu është vetëm për të kuptuar se pse kështë një publikim në një gazetë goxha prestigjose në Circulation, ku shifet se si mund ne të implantojmë mësë miri stentimi. Do me thënë, në rase kemi si përfaqe të madhe, atëherë stenti zakonisht do jetë i hapër. Dhe kjo është që të kuptojmë se nuk është vetëm puna të bësh, po të bësh mirë, dhe të kuptojmë se pse ndodhin problemet, dhe si mund, qka mund ne të bëjmë si kardiolog invaziv, që të evitojmë problemet që mos në mbyllën stentët. Kurse kjo është tani një metod e re, këta e stenta biorezervus që përdoresh një kohë, edhe kjo është tani një stent të ri të gjeneratës e re biorezervuse që kemi pasur restenos pas 3 muajsh, edhe me këtë metodën që e thash optical coherence tomography, shifet që këtu ka një çrregullim të madh në të arterjes, edhe ne si rezultat i kësaj, unë pastaj duhet ta heqat stentin nga repertuari i klinikës tonë. Po, paka shumë mendoj se pjesën kryesore edhe shpjeguat apo jo sa i përket problemeve. Ngelëm tek problemet me stentimin. Doktor, ja, dhe disa slajde regjia vendosi të na i lëshoj ato. Po, kjo është slajd shumë e rëndësishme sepse këtu tregohet një pompe e cila quhet impela, edhe do me thënë kjo pompe zavendëson funksionin e ventrikulit të majtë kur pacienti ka infarkt të madh ose kur unë dua të bëj një intervenim shumë kritik. Që të mos më vdesi pacienti, implantoj këtë pompe dhe kjo pompe pastaj për 5 ditë, 6 ditë e mban pacientin gjallë, kurse unë mund të punoj rahat të zemra. Do me thënë gjatë intervenimit implantohet, edhe kjo është një pacient që e kam trajtuar unë që ka ardhë me 25 minuta reanimim, do me thënë dhe pandër prerë. Ky pacient ka qenë i vdekur, mirë po, me ndihmën e asaj pompës, ka arritur të shpëtoj dhe tani 3 vjetë më vonë është kjo fotografie, kam trajtuar më 2014, dhe ajë titullin alë quhet duke i keqë, mirë po, më në fund fitoj jeta, do me thënë, ky pacienti është shumë i gëzuar që tani ka dhe gru të re, sepse ajo e vjetra i kishë vdekur, edhe është shumë i gëzuar që ka një jetë... Edhe një zemër, sigurisht, tani të shëndosh, po. Mendoj se ka që ishin këto doktora, po jo nga se edhe s'do kemi shumë ko për linja telefonike. Kjo është vetëm të shifet se me këtë pompën që e thash, mund të përjetosh edhe pa punuar zemëra hiqë. Me thënë, këtu shifet ajo linja që është, që nuk ka lëvizit, dhe me thënë, nëse zemëra e pacient nuk punon hiqë, kjo pompa e lene dhe e mban gjallë, edhe normalisht kjo pompë kushton 15.000 euro. Nuk e ditë a e kemi apo jo këtë pompë dhe a funksionon kjo metodë, nuk e di sinqerisht. E di që nuk eksiston, po do ishte mirë. Pra nda ju jeni këtu për të na tregua dhe risit, apo jo me cilat punoni në vendet më të zhvilluar. Kurse unë jam konsulent për një kompani zvicrane... Apo ju lutëm, doktor, pa emrat kompanime, regu? Aha, jo, për një kompani zvicrane të balonave, nuk ka lidhje.
edhe kjo është një balon special, sepse disa herë ata arterit e zemrës janë aq të ngushtuara, sa që, do më thënë, një balon normal e cili fryje deri më 20 atmosfera, nuk arrin të hapi se është e kalcifikuar shumë, edhe pastaj duhet të përdore një balon i tjilë që shkon deri më 20-50 atmosfera, do më thënë të një gom e veturës janë 3 atmosfera, kurse këtu shkojnë 20-50 atmosfera, do më thënë 15-20 herë më shumë, që të hapit kalciumi edhe që stentit implantuat edhe ajë pastaj të jetë implantuar mirë. Doktor, ti përkujtoj shikuesit se regjiu lutem kaq me slajde dhe me foto që të kemi mundësinë se eventualisht kemi linje telefonike. Leti lëshon, do me thënë, regjia doktor mundet apo jo tani linja telefonike. Shpresoj se do kemi edhe pyetje, nga se jo shpesh mund t'ju kemi në emision, mos them tani se di kur sërish do ju kemi, por me gjithatë shikues të ndëruar, në studio kemi doktor Florim Cuculin, kardiolog i cili punon dhe vepron tashmë me 20 e ca vite në një nga spitalet më të njohura në Zhvicër. Shfrytëzojeni rastin, pyetni çfarë ju intereson dhe për çdo dilemë që e keni në aspekt të problemeve me zemrën. Doktor, përmendët stentimet, të ne shpesh tani po flasim dhe po dëgjojmë për stentet cilat, si pas fjallurit tema, po jo absorbohen, ose pas i të vendosen, disi zhduke, nëse mund të them, dhe të shprejem kështu, dhe si kur kjo është diçka risit e këne, nuk e dite ju. Pastaj më provokuat kur thatë se mjekët mund gabojnë gjatë vendosjes së stentit, cilat janë ato gabimet që cilat mund ndodhin? Po, të më thamë janë dy tema. Po, dy tema, normal. Tema e stentave i rezervu, së unë jam sigurisht personi në Europë që është një ndër pionirëve në këtë temë. Dhe më thënë, ne kemi implantuar... Shikues, si lutem. Ma me rëndësi, me ndoj se janë pyetjet e shikuesve spaku në këtë emision. Alo? Një më rëma? Alo? Një pyetje doktorit. Urdhroni, ju lutem vetëm shumë më shkurt nga se t'i japim hapsir shikuesve tjerë. Urdhroni. A do... Dakord. A do që në Kërçovaj shumë koha do t'i kemi një në Zhvicër? Doktor? Jo, të... Mërkurën në mbrëmje do largohem nga Kërçova, përshka këse të ejtën e kemi aeroplanin herët nga Prishina, kështë që nuk do rikët kësa herë gjatë. Në Kërçovë të bisedoj me ato. Unë nuk praktikojnë ma që një dhe kështë më vjen keqë, ama në rrasë dikur gjënë trajtot nga unë do të vinë në Zvicër. Kështë është për momentin. Mirë, bëni një pykje doktorit kështu. Urna. Unë e kam bërë një sten. Ndë gjënë? Po. Komë ndu një stinë në ohër. Në ohër, po. Këta tonët. Edhe me shtypjen kam problem. Po, kjo është, shive, kjo është një, shtypja është një problemi cili zgjidhet, të më thanë, për këtë, kjo është diçka që duhet diskutuar me mjekun familjarë. Më thëmë, për një shtypje për të reguluar nuk ka asë nevoj edhe një kardiolog të mërët me këtë temë, se kjo është një problem shumë i shpesht, kështu që mi po është me rëndësi që të këshiloj edhe pacientet tonë, sa ma shumë mjek që përzien të një pacient, aq ma keqë del rezultat të e pacientet. Më thëmë, duhet një mjek, mjeku familjarë të mërët. Ama unë e kam punën që në mëngjese e matu shtype dhe në mbrëmje, edhe i pulsin e zemre se kam këtë 50-a. A këtë shtypjen e vogër në kam 71. A të madhe kam 120. Po, mirë që në ke? Mirë është? Mirë është, super është këshu. Mirë atë e, së përshëndes. Falem diri për paracitë, shpresoj se në minutat që vijon, do kemi edhe telefonata tjera, nga se në studio kemi Florim Cuculin, kardiolog nga Zvicra. Doktor, ishim tek stentimet, thatë, besoj se po edhe nëse në ndërprejnë shikuesit, mendoj se do në kuptoni. Dhe më thonë, këtë temin e stentave i rezervus. Unë qatë isha të cekë që në Europë, unë jam një nga ndoshta top 5 ekspertave për këtë tem, një nga pionirët. Edhe unë për momenti nuk implantoj stenta bio rezervus. Një stent bio rezervus u tërhoqë, kurse stenti qeter, unë për vete nuk e kisha këshiluar si implantim, sepse për momenti nuk dim se si do dalë rezultatet të fëgjatë. Do doja që edhe nesër të kemi një provita që të realizojmë, po ja që njerë një jave mi të kemision. Alo, mirë mërëma, urdroni. Mirë mërëma. Përshëndetje, urdroni.
shëndetje, përshëndesë emisionin tuaj. Faleminderit. Përshëndesë doktorin. Faleminderit. Jam një shikues nga Kosova. Kam një pyetje normale, si është. E pyet doktorin, a ka mundësi të vi në Kosovë ose në Shkup të punoj si kardiolog i mirë për popullatën ndihmore. Pavarësisht. Përgjigje rënde, rënd zot një. Faleminderit për paraqitjen, nëse keni ndonjë. A ka mundësi të vi, a ka mendën të vi apo jo? Doktor. Kjo është pyetje. Faleminderit. Kjo është pyetje shumë me vend, po normalisht që unë në Zvicër jam i sistemuar shumë mirë. Edhe për mua, domethënë të shpërngulem krejtësisht, po momenti nuk është realistike. Liçi ajo nuk do ishte vetëm vendimi im, por edhe vendimi i bashkëshortes, e cila për momentin sigurisht nuk do ta përkrahi atë. Mirë po, çka unë sigurisht jam i interesuar dhe kjo ndoshta do të lindi, në rast se nuk lind në Unë do të tregoj drejtë, unë kam dëshirë që të vi këtu edhe të kontriboj në formë jo profitabile. Kjo është dëshira ime primare, sepse nuk dua të fitoj pare këtu. Mi po, në rast se ky shtet ose këta institucione ma bëjnë të vështirë të më inkuadrojnë në sistemin publik, atëherë edhe unë ndoshta nuk do të hezitoj të inkuadrojmë në sistemin privat. Po, dëshira më primare është mos pojat. Po, shpresoj se do ju dëgjojnë dhe do e shfrytëzojnë këtë rast dhe një person si qeni ju. Tani të shohim telefonatën. Alo? Alo. Përshëndetje, ju urdhëroni. Më në dëshatë pjesë doktor teorimin për diçka, se edhe unë jetoj në Sangale në Zhvicër, ka të ndarin për të ajbash, edhe ka sukses që 8-9 vjetë, që në si pastrim gjakve, kreta i ka pas sukses, pa i lutëm Zotit t'i apë jetë edhe të bërë edhe dë njës i ajtë, që i atë adhon Zotit atë apësirë. Për ato kështë më rakë, vetëm të përshëndet, po të ngushtoj përse më i zonë. Dhe i gudhë, edhe kjo ishte, do me thonë, një konfirmim se doktor qenë këni ashtu si që po thoni se jeni i mirë me pacientët, ja edhe... Për të zotë i e zotë. Dhe i gudhë. Eventualisht nëse kemi... Për të zotë i dhashtë i e tamë. Ju faleminderit për paraqitjen. Faleminderit. Cilat janë gabimet e mundshme dhe mund të shkaktojnë apo jo vdekje, doktor, edhe nëse fillimi shpëton pacientin? Po, do me thonë, me a e rëndësishme është që një stent kër implantuat mirë. Ajo është kryesore, sepse një stent i cilisi që thash pares nuk hapet mirë, do me thonë, nuk ka si përfaqet mirë. A i stent përshkak të turbulimi, do me thonë përshkak të turbulencave që kryohen gjatë qarkullimit të gjakut aty lokalisht, mund të mbyllet. Edhe, si që thashet më parë, dhe këtë normalisht kolegët e mi ndosha nuk e digjojnë me shumë tjef, mirë po kjo është ndërkomtarisht e definuar. Vdekja ose infarkti mrenda 30 ditve është shkon në konton e mjekut. Këtë era e partë thëmë drejtën në dikush për e tekson e emision edhe të drejtë për drejtë. Shovim tani qëfar pyetje kemi. Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, përshëndit dhe të rikëve dhe në safirin. Gjithashtë të urdhë. Kam një pyetje, sot isha me kontrol të hirurgjin të lokale në Shkup. Më thanë që duhet në kardiohirurgji për probleme me aortën abdominale dhe gjokësit kam. A mundet të më përgjigjet për aortën e gjokësit? Qarë masa duhet me ndërmarë? Sa është diametri i aortës gjokësit? Sa shofi ma e din pacienti? Diametri e aortës të varkit ishtë 4.2, a gjokësit se e bëna veç incizimin abdominit, një pjesë veç gjokësit nuk i këshin traktu, ama ishtë u shifke qarë se ishtë pak ma e madhe se abdominit. Do me thonë, për këta duhet një, në fakt nuk ka nevoj CT, ose kompjuter tomografi si që ka pasur, duhet, është e mundshme të bëhet edhe një echokardiografi, që bëhet shumë leht, edhe në echokardiografi shifet diametri i aortës torakale, do me thonë aorta ascendente, edhe aty, të pacientët që nuk kanë faktor rëziku, diametri është 55 mm, ku duhet të mendohet për operacion. Operacion është gogja i mathë, dhe më thënë, zavendësimi e ordës torakale është operacion shumë i mathë dhe aje nuk duhet bëhet lehtë. Dhe më thënë, vendimi kur të vendohet, duhet të jeti bazuar në regulativa ndërkomtare. Kështu që 55 mm është diametri që duhet. Të pacient me Marfan, sindrom Marfanit, më thanë sindromet ndryshme, ose me histori familjare të vdekjeve të hershme, aty është diametri 50 mm.
Shpresoj se... Ju faleminderit. Na dëgjoj deri në fund, po. Po, shkojmë ne, vazhdojmë derisa nuk kemi ndonjë telefonat tjetër. E thatë në pikat të shkurtura ato që menduat për thamë se në një emision definitivisht nuk mund të sharojmë dhe t'ju pyesim gjithçka që na intereson dhe të marrim apo jo rekomandimet të juaja në aspekt të parandalimit, trajtimit e kështu me radhë. Doktor, përmendët kohën. Shenjat i përmendët kohën, thatë sa më shpejt në spital dhe kryerja e kronografis, po. Atë shme i sukseshme është, dhe me thane, edhe po. Ndërhyrja. Shumë e rëndësishme. Dhe me thane, të spitali im, unë përshkak se kam qenë përgjegjës për këtë infarktin që 6 vjetë, dhe me thane, optimimin e trajtimit, të spitali im, për momentin, koha mesatare, e prej kur vjen pacientit e dere a spitalit, deri kur trajtohet, deri kur hapet arteria, janë 25 minuta. Dhe me thane, pacienti door to balloon time, kjo është, dhe kjo duhet të arrijet në shumë mende, sepse sa ma, nëse pret një orë, i merë pacientin do shta 5 vjetë, ose 10 vjetë jetë. Në regull, shofim tani telefonat nga shikues. Alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdroni. Ju përshëndes, juve dhe doktorin, dhe kisha një pyetje për doktorin. Kam një rast të mami tim, e cila kështu pa pritmas, ka rahjet shpeshta të zemrës, atë shumë sa, ajo thot se zemrë do në t'i dan nga gjopti. Dhe me njëherë ka shtypjet lartë maksimale të gjakut. Për kohën dërisa ajo shkon të spital, ajo do me thonë zhduket, ajo ndjenjë, pastaj ka dhimbjet më dha në gjokë, edhe në kretë në anën e majtë të trupit. Nuk e kuptëm se qëfar problemi mund të jetë. A ka rahje të shpeshtë dhe zemrës kërë ndodhë kjo? Po, rahje shumë të shpeshtë. Po, do më thënë kjo ka tahikardi, sigurisht, edhe për këtë është mirë të vendohet një holter, do më thënë një EKG 24 orësh, për ndonjë herë edhe EKG 7 ditëshe, edhe të zbulohet ajo epizoda kure ka atë, ndoshta në herë mund të ta provokoj, që ta ketë dhe të vrejet se cila, se të tahikardi, a më varet cila tahikardi është. Edhe në rase është një shumice tahikardive sot trajtuar me katetër edhe këtu në Maqedoni, kështu që kur të bëhet diagnoza e tahikardis, që është tahikardi për shembull supraventrikulare, atëherë do shkojnë në klinikë dhe do dihet diagnoza dhe mund të trajtohet. Është diçka e trajtueshme. Shumicën e rasteve të gratë... Ka rrezikësh mund të ketë kjo situatë, kështu se është me të vërtet një ndjenë shumë e keqe, në momenti që ndodhë është ndjenë shumë keqe. Do me thonë, te tahikardit, zakonisht kur paracitën tahikardit të zemra është ndoshë, me thonë zemra strukturalisht është ndoshë, në rase ekokardiografi është normale, ato tahikardit zakonisht janë të par rezikshme për jetë. Ndjenja është e keqe, ndonjëherë pacientin ndjehet sikur do vdesim, mirë po nuk është për të vdekur. Tahikardit të zemra e smur, për shembull te pacienti pas një infarkti të madh, zakonisht janë të rrezikshme edhe ata janë vdekje prurëse. Faleminderit. Shpresoj se mbetet të kënaqur nga përgjigja. Doktor, tahikardit, aritmit, problem në vete, sa janë edhe ato me të vërtet serioze, dhe sa ka të bëj kjo, do me thënë, me gratë, si do mos në para osa menopauzës, ka të bëj apo jo, se shpesher me ndoj se lëngojnë nga zemra, a nga nga tjetër mjekët thonë se edhe femrat të cilat janë, do me thënë, para ose gjatë, ose në menopauzë, faktikisht shkaktohet tahikardi, aritmi e kështu me radhë. Po tani kjo është një temë shumë e gjatë. Kretjet. Shkurt, doktor. Shkurt, që të mundemi edhe tema tjera të trajtojmë edhe për aq minuta zara kanë ditë. Po, menopauza ndikon rëndë në smundjet kardiovaskulare, në përgjithësi, edhe në aritmit. Regull, shkofi me shikues, alo? Alo? Mirë mbrëma, urdroni? Mirë mbrëma, vë përshëndes. Gjithashtu, urdroni? Tudive, edhe juve, edhe doktorin. Ju falim diri, gjithashtu, urdroni? Une, para një ditë mujve, isha në spital në Shkup, edhe më kanë shpue për damarin. Më kanë shpue, këm pas shtipjene gjakit në alë, gjakin e mase këm pas deri 250 me 150. Dhe?
A ta gjakin mas më ka ra i voglin nuk më ka ra shumë të 190 që ata gjakin mas më ka ra normal në 130, 140 e në praft qka mund bëmë të jo faktori kryesor dhe më than kur merët terapia për hipertenzion për shtypjen e lartë, ajo që duhet shikuar kryesisht është shtypja sistolike, do më thonë shtypja e lartë. Dhe nëse ka ra shtypja sistolike prej ndonjë 150-160 ka ra në 135, atëherë pacienti është mirë dhe nuk duhet të shqetësohet shumë sepse ndonjë herë matja e shtypjes diastolike me metodën Korotkov që e masim me aparatat që i përdorim, nuk është edhe aqë saktë sa matja e sistolike. Matja sistolike është gogja e sakt, kurse diastolike, sepse shofë kur ka pacienti për shembull, kur jam duke kontroluar atje, ose kur ka pacienti matjen e shtypjes intraarteriale, edhe njëkohësisht e mat edhe shtypjen me regullisht si e masim me metodën Korotkov, më thënë, sistolike është mirë, ajo korelon mirë, kurse diastolike nuk është e sakt. Shofin me shikue tjetër? Alo? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhroni. Duke ju përshëndetur juve në studio, sidomos stafin realizus të programit Provita, që dhe t'jeni shumë të suksesshëm, sidomos me thirrjen e mysafyrëve që janë doktor eminent, më vjen mirë veç t'ju përshëndes. Pasi unë jam nga Kërçova, e kësha lutë doktorin, kur të kthehet ditën e mërkurë, ta përshëndes babin e vetë, Zotri Bajramin, cilin e njofë personalisht, dhe ti thot që të mburët me një doktor që e ka të këti ju. Quhem Nezat Elezi nga Kërçova për momentin në Shkupë. Faleminderit për paraqitjen edhe për këto urime e përshëndetje. Megjithatë doktori ishte, domethënë besoj që është kënaqësi kur ju shohin vazhvendasit e juaj në një emision të këtij dhe kur din se keni arritur suksese në një vend krejtësisht të huaj. Përveç koronografisë ju përmendet një metodë tjetër për cilët thot se e pëlqeni ose e praktikoni. Apo unë ndoshta nuk ju ndoqa mirë. Tani për smundjet, të me thonë, për smundjin koronare, normalisht se përdoret, kur është diagnoza për ta bërë sigur, të është koronografia, kurse ka dhe metoda tjera që mund përdoren për ta zbuluar. Për metoda tjera ndështë në ndë një emision tjetër. Alo, mirëmbrëma? Alo, nëse na dëgjoni, ju lutem, jemi ka fundi emisionit, të rëdhërani? A ka një pyqë, ka mundësi një doktore një pyqë të ashtrej? Po, si jo, mjeku është këtu për ju urdhëni. Okej, për mjeku në kam një pyqë, jam nga Zitra, Kolembroam, në kam një rast, doktore dhe me siguri, bërë një pacient me lungën hoqë trukë, mon ka probleme me mëshkri, që shqipin e mëshkri. A ka... Do të them, pyqë është tu, a është mund të temë se nuk mirët edhe terapi me zemën që të vinë edhe probleme deri në zemën me këtë lungën hoqë trukë? Tani, kjo është pyqë shumë specifike, por e rëndësishme, për shtypjen e lartë të arterjet pulmonale. Në më thënë, jo shtypja në anën e majtë që folën pares, mi po shtypja në anën e gjathë të zemës. E tani, ajo gjë, zakonisht, kur është shtypja shumë e lartë, është ose genetike, ose është pasoj e një smundje tjetër. E për ta ditur se qka është shkaku, cili është shkaku edhe si mund të trajtohet, këtë mund të bosh vetëm në rase e shef pacientin, ta kontrolosh, ndonjëherë duhet kompjuter tomografi edhe metoda tjera, që ma në fund të zbulohet diagnoza mirë, edhe trajtimi e eksiston, por trajtimi nuk është kurativ, që të zgjidhet problemi, po trajtimi shumë është në shumicën e rasteve paliativ, që regulohet pak shtypja pulmonale, mirë po nuk zgjidhet problemi definitivisht të këta pacient. Në rase shtypja është e lartë, shumë them 70, 80, 90 sistolik në arterin pulmonale. Vështoj se spaku këshiku e se ka më lehtë ju kontakton, nga se atje jeton. Regull, shkojmë prapë me shiku e, salo, mirë broma. Po. Urdhërani, jeni në Provita? Mirëmbrëma, përshëndetje. Gjithashtu, urdhërani. Mirëmbrëma, një pyetje
Po, po, urdroni, ju dëgjoj. Unë kështu për një moment më vjen ashtu sikur me hub betijen. Diçka tjetër ju lutem se kemi kardiolog në studio nëse po na ndiqni? Po, kardiolog është? Kardiolog është, po. Po edhe ashtu më rej zemra shumë shpejt, kam rejet e zemra shumë shpejt, edhe për ato shtypjen e kam të ultë. Të më thënë shtypjen mos e masi hiq, edhe kjo është një shkak, një kështu një rast. Aq lehtë të thonit mos e masim shtypjen, doktor, kështu kurse, që... Kurse përket rrahjen e shpejtë të zemrës, që mund të krijojnë këta simptoma që i thot, këtë edhe këtë zoqit si që thash më heret, duhet të më thënë një holter, ndonjëherë disa holter njëra pas jetrës, 24 orë ose 7 ditë të shifrit, edhe duhet të identifikohet ajo rrahje e zemrës, a është rrahje me vërtet patologjike, të më thënë aritmi, apo është ndonjëherë është edhe normale, do të thonë EKG dhe normale, atëherë dihet që nuk është problem zemre, ndoshta është problem tjetër. Për shembull, stres mund të krijojë diçka të tillë, edhe për ta përgjigjur këtë pyetje, është vështirë nga anamnesa, shumë e rëndësishme është shifet të dokumentohet se a është aritmi apo nuk është aritmi. Rigo, besoj se edhe kjo shikuese mbeti e kënaqur nga kjo përgjigje, sado që është e shkurtër, nga se besoj se duhet të kenë mirë kuptim të gjithë shikuesit se kemi të bëjmë me minuta të caktuara për këtë emision. Doktor, unë do doja dhe me thënë edhe njerë të na përkujtoni për gjërat më elementare, nga se më mërë mendja dhe shpesoj se do ju kemi sërish ndo njerë në provita për qështje shumë profesionale, nga që gjdo rekomandim, gjdo informacioni juaj si kardiolog mund të na ndihmon apo jo për parandalim, dhe isha për simptomet thjesht dhimbja në gjoks që të na deshifroni për ja që kemi sërish shikues dhe kam për farsia të alo, mirë mbrëma. Për broma. Urdroni, në provita jeni. Urime për emisionin. Ju falim derit. Ju falim derit, urdroni. Urime për emisionin. Ju falim derit, ju falim derit, urdroni. I qëlluar, edhe urime për gëzime për mjeku në dhaj, i qëlluar nga Kërqova, jemi lokalista në nga Kërqova pak. Besoj se keni edhe pyetje. Edhe bashkëshatar veç suksese, për të tjeshme, kur gjo tjetër. Nuk. Dhe me thënë nuk ka pyetje në regull, doktor. Atër ju lutem dheri sa eventualisht nëse kemi prapë linje telefonit. Natën e mirë. Natën e mirë, falim dherit për paraqitje. Dhimbje në gjokë, doktor. Jo çdo dhimbje në gjokës ka të bëj me infarkt. Absolutisht. Do me thënë dhimbja tipike, dhimbja tipike nuk është e dhimbje që mund, nëse pacienti vjene dhe thot me gjish këtu më dhemë. Atër zakonisht nuk është punë zemre. Nëse pacienti vjene dhe tregon me dorën e tonë këtu që më dhemë, atër është shamu mund tjetë punë zemre. E kjo është simptomi i parë. Edhe pas edhe kualiteti, po ne problemi është disa herë, është edhe vështirë që pacienti të shprehet saksisht se çka është. Se nëse është kjo presion, rëndësi, atër është diçka serioze. Nëse shembull është shpuarje, atër nuk është serioze. Do të thonë nëse të shpon si thik, nuk është zemra. E dyta, mase ne disa pacientëve u rëndohen të dy krah, do të thonë i kam krah të rënd. Ose disa pacientëve shembull u shtrëngohet nufolla, se kanë ndihmë në nufollat. Atëherë kjo edhe kjo është sistem shumë tipik për smundjet, do të thonë për infarktin e zemrës. Disa pacientë vjellin. Vjellja shembull edhe me ndihmë në gjoks është tipike. Rego? Këta janë këto sistem simptomet të shkurtër po. Në rregull, shohim tani. Alo. Alo, mirë broma. Një pyetje për mjekun. Urdhroni, po. Po bashkë që operaci të zemër zvalvullat e ka e ka bërë operaci, a që është i pjojë në kam të e bërë, kushka, shka ka të shka mundësi. Edhe një ju lutëm thatë se është bërë operacion, prej qka? Valvullat. A, valvullat. Prej valvullat. Sa valvullat i ka operu? Dy më do këtë. Në skrëpë shaka dhe më dy. Edhe tani qka është pyetja? Pyetja është e pi ajen kanta dhe barku pi ajet. Pi më ledhe të ujë pi thëj njëk. Shkup. Qka i këshit këshiluar, doktor? Po tani më varet edhe cilat valvula, dhe më thënë, ava është valvula aortike, apo mitral, apo të di valvula, zakon ishen valvula të në maj që operon. Për këtë duhet, ta pacient duhet njerë të kontrolohen njëherë në vitë, të ne në Zvicër, kjo kontrolohet, kjo pacient kontrolohet një në vit, të unë, edhe e para, edhe përshkak se në varsisht a janë valvulat mekanike, apo biologike, se ka të valvulat që janë, në rrasë janë valvulat mekanike, ata bëjnë më pak problem, po kur i bëjnë problemet, janë problemet më dha. Kurse valvulat biologike bëjnë më shpesh problem. A ka operu
e ka operu doktor Amiri sot në inxhinier. Kolegu juve, po, edhe ai në Zvicër doktor Amiri. Po, vetëm se normalisht shikon nuk i di vetë, po për ta serëm edhe për shikuesi që edhe më thonë rasë janë valvulat biologjike mund të degenerojnë. Do me thonë të që përseritje të nevojshme të bëhet një operacion, zavendësimi i valvulës, edhe zavendësimi i valvulës, reoperacioni është gjë e madhe. Kështu që kjo duhet të, prandaj duhet të përcjellet nga një kardiolog, që regullisht e bën ekokardiografin të këta pacient, edhe shef ose analizon se a është situata stabile, apo a është keqësuar diçka. Përveç kësaj, nuk ke çka të bësh me valvulat, se valvulat nuk i kemi një influencë. Arterit koronare, aty është e qartë se mund të influencojmë, kurse te valvulat e zemrës, ajo është shumicën e rasteve punë genetike dhe aty nuk ke si të kontribosh si pacient që ta kesh më pak ose më shpesh. Sa është më rëndësi, doktor, faleminderit për paraqitjen, sa është më rëndësi, doktor, kontrollimi i rregullt pas një intervenimi dhe a do thotë kjo se nëse eventualisht e kemi një problem dhe ja u zhdesh që të bëjmë koronografi, të vendosim stent 1 2 3, madje kemi dëgjuar se kemi edhe 5 apo 6 stente në një zemër të një personi, jetohet apo jo normal me stent? Nga se jemi në minutat e fundit dhe disa këshilla do ju lë juve që ta përmbidhim dhe regji linja telefonike ju los që të mos i lëshoni më, nga se jemi fare në fund të emisionit, të shfrytëzoj rastin, disa këshilla dhe rekomandime në adresë të shikuesve, doktor? Të përqendrohemi te kjo puna pas stentit, sepse stenti sa zgjedh problemin, normalisht që te pacienti krijon një pasiguri shumicën rasteve të madhe, sepse nga një njeri normal, nga një burr, nga një grua, shëndrohet pacient, që ka diçka në zemrën e ti, edhe, do me thonë, pacientëve mi, unë zakonisht u them ata kur më pyesin doktor çka mund të bëj, unë të them gjithçka mund të bësh. Pastin, nëse ka pas pacienti infarkt të madh, normalisht ai nuk do mundet ta bëjmë. Por nëse është stentim elektiv i një arterie, unë i këshilloj të bëjnë gjithçka, sepse me të vërtetë ajo është qëllimi i atit intervenimit që pacientit i kthehet jetës dhe të jetojë si më parë, të bëj çka është çka don edhe çka mundet nga ana fizike shumë të bëjë. Do me thënë, këtu është me rëndësi që pacienti pas stentit mos krijohet një hipohondër që vetëm rrinë në shtëpia dhe më nuk lëvisë se ka frikë se të ndodhë diçka. Këtu është ajo që desha dhe me thënë të na shqaroni, se shpesher ndodhë që personat më veç binë në depresion dhe gjatë gjithë kohës e ndinë, ashtu shprehen se e ndinë stentin dhe kanë frikë se mos përdojë diçka. E këtu ka hapsir për një rehabilitim ambulant. Jo rehabilitimi si bëhet, unë jam kundër, repësish kundër rehabilitime në një, si thonë, këtë në banjë, ndiku 2 javë, 3 javë, asë një pacient timin. Këtë temë në vete, për banja dhe... Po. Jo, aty jam kundër, më thonë, nuk është e pëlqyeshme, për duhet një rehabilitim ambulant për cilës. Do me thonë, në gjdo qytet, duhet të ketë një qendër, ku shemë këta pacient për cilën nga mjekët, në javët e para, ku shemë, pse mos ketë pak edhe edukim për smundjen koronare, për një stent, për yndyrnat, për shtypjen e gjakut, sepse mos ketë edhe aktivitete fizike të organizuar në kuadrë, shumë ata pacient që e kanë problemin e njëjtë, edhe folin bile njëri me qetrin, e shofin njëri qetrin që ti e tani 6 muaj kanë kaluar, je mirë dhe me thënë këtu duhet të bëhet se kjo është një temë që është me vërtetë e rëndësishme për pacientët. Edhe në vendin tim, zakonisht pacientët e ri udhëzohen në një rehabilitim ambulant, që quhet në kardiofit, edhe është diçka shumë e rëndësishme, sepse kjo pasanaj këta kostët që krijohen duke shkuar pacienti në emergjencë, duke shkuar pacienti në disa mjek, në rase kjo mund të kanalizohet edhe pacienti shumë të shkoj regullisht në një qendër të këtil, edhe të jetë rehat edhe për vetë edhe për sistemin është mirë. Dhe krejt për fund, doktor, kemi 2 minuta derisa të na dërprejnë fakt regjia, të na bëjnë me shenjë se duhet të përfundojmë emisionin. Që është ajo që ju flenë në zemër, nëse marim parasysh se punoni në një vend të zhvilluar dhe jetë, do me thënë, jeni shpesh këtu, të kë familjarët e juaj dhe e vëreni, ma mërmendja, dalimi. Po, dalimi është i mathë dhe mi po unë që ka do të këshëlluja është bashkatetarët e mi këtu, edhe pacientët që janë të shumët, unë do të thosha që është mirë të zgjedhin një mjek edhe të rrinë me atë mjek.
kjo që nuk duhet bërë, sepse, si që thashtë edhe më parë, kur përzien shumë mjek të një problem nuk është mirë, se secili mjek do ketë mendimin e vetëve. Edhe besimi i pacientit e mjeku është ajo vlera më e rëndësishme që ekziston, se pacientit duhet të gjenjë një mjek edhe të i besoj ati mjeku edhe të kriojt një relacion, sepse pacientet e mi që i kam unë aqe, janë tamam kështu pacientë të tillë që unë tani për cilë ka 5 vjet, 6 vjet, ata më njefin mu, unë i njef ata, kur dëgjoj për pacientin X e ka ardhë, e di smundjen ku është, ose shemu ku ka pa, ku e ka pa stentin, ose ku ka ndodhë, edhe unë mund të për cilë vazhdimisht, edhe besoj se kjo i lehtëson edhe ata, po disi edhe mu më ndihmon, sepse unë i shof pacientët e mi janë duke e quar jetën e tyre normale. Kështu që është mirë të krijohet kjo një relacioni stabil mes pacientit dhe mjekut, edhe kjo mbron edhe pacientin, po disi e gëzon edhe mjekun. Doktor, ishte kënaqësi që kemi në studio, shpresoj se kjo nuk do të është hera e parë dhe e fundit të tjeni, ju e patë edhe interesin e shikuesve, do me thënë patëm shumë qka të pyesim, jo që nuk kemi ne kardiolog, ne kemi kardiolog të mirë edhe këtu në vend, po ja që disi respekti është pakës më ndryshë nga se rrath herë edhe mund të ju kemi në provita dhe normalisht një krenari për gjithë ne, ku shofim që një bashkëqytetari yni në Mërgat ka arritur suksese dhe është në një qendër e renomi botërore. Falimderit shumë, edhe unë kam shumë respekt për kolegët e mi kardiolog këtu, sepse punojnë në kushe shumë vështira dhe mundojnë të bëjnë maksimalën për pacientët këtu, edhe unë bile do t'i thirë edhe kështu publikisht për bashkëpunim me mua, sepse kur t'ke nevoj për ndihë për time, unë do jem aty për ato. Shpresoj se do bashkëpunoni, keni mundësi tani interneti bën edhe qudira, mande kemi edhe elektroshëndecin të cilën ose i health, që thojnë, e cila nuk është rënd, apo jo? Që të realizohet, besoj se do ndihmoni edhe kolegët tanë, po pse jo edhe kolegët tanë që ndihmon juaj, nga se dhe ne kemi raste jashtëzakonisht të rëndat të cilat trajtohen edhe këtu tek ne. Po, pa qita, kjo është që do të bëjmë më shumë vepra, më pak fjalë edhe të përparojmë edhe përfitojmë të gjithë së bashku për një popullat më qëndosh edhe për një kardiologi më të avancuar në armëri. Faleminderit që ndatë kohë, doktor, edhe pse i kishit ditët e numruara këtu në Vendlindje, ju me gjithatë ditën e sotme, ose një pjesë të ditës sotme e rezervuat për të realizuar këtë emision. Faleminderit, njerë. Faleminderit që. Falemdrime qkojnë edhe në adres të juan shikues të ndëruar si zakonisht që qëndruat me ne dhe për mes linjave telefonike në bot me dije se kemi qëlluar edhe temën edhe mysafirin. Unë ju falemdroj që në ndoqët, pra në studi ishe doktor Florim Cuculli, kardiolog i cili punon dhe vepron në Zvicër të anën arshme me temë dhe mysafir tjetër deri atëherë, mirë mbeqë.